ju keni qenë në momente dashurie me Edi Ramën, si që jeni në momente urrejtje për shumë kohë. Jam në një situatë tjetër. Me Zotin Berisha keni qenë në momente dashurie të madhe. I kam vënë zemrës një gurë. E ke me Ramën nuk thesh më. Jo, i kam vënë zemrës një gurë për gjithë. Edhe për Zotin Berisha? Jo, për çdo njeri që më cënon në 5 prioritetet e mia për 4 milion shqiptar plus. Unë i kam vënë një gurë këtu. Fare, kushdo që të jetë. Unë kam të punë, kam të detyrë, kam detyrimin dhe vendimtim. Jam përkushtu këti projekti, do të realizoj me çdo çmim në bashkëpunim edhe me Dreqin edhe me Djallin. Kaq. Po fare, unë dua që ta lë Shqipërinë me 4 milion shqiptar plus. Kaq. Po kthehem dhe njerëz. Sepse kanë ngel pa punë edhe këto ginekologët. Edhe mamit, vajta në spitalin e Sarandës, të materniteti. Me Rome ndërzimin artificial që të fillojnë të kem punë edhe ginekologët dhe mamit. Ani, më vjen shumë keq që këtë dram kaq të rënd të shpopullimit, do në ta qojmë një këndvështrim as pak serios. Të lutem. Po si do... Të lutem. Tani gjërat janë shumë të qarta. Edi Rama ka një mision shpopullimin e vëndit.